Po, mërtiri, si e shihni këta aksion të opozitës duke nisur nga kjo qëndres në parlament, si kurse ishte kjo e sotmja blokimi foltores të parlamentit? Për mua kjo është dhimbësi e të marrit me veten, pra të marrit me njëri tjetrin dy pjesë të opozitës. Në pamundësi për të bërë opozita Edi Ramës, në pamundësi për ta vënë vështirësi Edi Ramën, në pamundësi totale për ta mundur Edi Ramën dhe për tu ndeshur me Edi Ramën, opozita ka një problem që vazhdon ta ketë, që është problem themi i kuptueshëm në natyrën e politikës në tërësi. Gjithmonë, dhe kjo nuk është sekret tashmë çdo kush e di, domethënë që gjithmonë lufta brenda llojit është më e fortë sesa lufta midis llojeve. Dhe në rastin konkret kemi një luftë brenda llojit të pa konsumuar ende. Akoma është e paqartë situata, kështu që gjithmonë kur ka një luftë brenda llojit, lufta për me armikun jashtë llojit është lihet pasi të mbarojë lufta brenda llojit. Në parlament sa herë ka situata të tilla, gjithmonë qëllimi nuk është për të mundur kundërshtarin sepse afërmendsh nuk prodhon asgjë kundër kundërshtarit. Kjo përveç se e ndihmon kundërshtarin duke dalë zero opozitën keq në sytë e publikut. Po si e ndihmon ka kundërshtarin, bëhet se po faqe po ndërhy, po si ja ta shpjegoj si se ishte një pyetje për bashkët në të njëjtën kohë, si po e ndihmon kundërshtarin? E ndihmon sepse çdo njeri që nuk është themi simpatizant apo militant i Partisë Demokratike, kur shikon deputet që bëjnë sikur po përgjirohen për këtë popull, që pushtojnë parlament, që bëjnë zhurmë, ndërkohë që janë krahasueshmërisht po aq të korruptuar sa ata ndaj të cilëve po bëjnë. Detyra e tyre nuk është që të ngrenë kartonin me mazhorancën orgës, detyra e tyre është që të bëjnë luftë parlamentashin. Nëse ti këtë parlament e konsideron normal, dhe këtë shumicë mazhorancës e konsideron normale,